Në Kairo vijojnë sot në ditën e dytë takimet e nivelit të lartë për gjetjen e një zgjidhje që do të jepte fund luftës në Gaza, edhe pse Izraeli thotë se do të çojë deri në fund misionin e tij, prapse prap është ulur në bisedime ku me gjas Hamasi do të lirojë pengjet nëse merr dakordsinë që do të ketë pushim zjarri. Dokumenti i marrëveshjes duket më i miri që është prezantuar deri tani sipas ndërmjetësuesve arab. Benjamin Netanyahu gjendet përballë një presioni të madh edhe nga familjet e pengjeve për ta pranuar këtë armpushim. Pas 212 ditësh luftë, ajo që mbetet pas është dhimbja dhe shumë pikpyetje që përgjigjet i marrim nga eksperti marrëdhënieve ndërkombëtare Marlind Laçi që na bashkohet në studio. Zoti Laçi, faleminderit që pranuat. Faleminderit për ftesën e rion. Përpara se të nisim pyetjet me radhë, më lejoni, meqense jemi në ditë feste, t'ju jap një vezë Pashke që uroj ta bëjmë traditë për të gjithë ftuarit që na vinë në studio. Ju jeni i besimit musliman, islam, por gjithsesi një urim ju shkon nëpërmjet kësaj vizite. Faleminderit dhe gëzuar për gjithë ata që festojnë festën e Pashkës. Faleminderit. Sa gjasa ka që të arrihet kjo marrëveshje sot? Unë ndoqa paka shumë të gjithë zërat e gazetarve, qoftë Al Jazeera-n, por edhe pjesën e medjave izraelite, dhe dje nuk është arritur në një konkludim të një marrëveshje, për arsye sepse Izraeli kërkon, apo Benjamin Netanyahu kërkon një marrëveshje, do më thëmë armpushimi për 20 ditë. Dhe Hamasi ndërko kërkon një armpushim të plotë, dhe rifillimin e procesit për krijimin e një shteti palestinez me kufijtë vitit 1967. Pse e trem kaq shumë Benjamin Netanyahu kjo pikë? Benjamin Netanyahu fillimisht është i trembur nga akt akuza që është ngritur në gjykatën ndërkombëtare penale të Hagës, e cila ka shpallur një letër njoftimi për arrest për krime lufte, për Benjamin Netanyahu dhe për një pjesë të ministrave të tij, siç është Ben Gvir, Smotrish, por edhe Yoav Gallant, i cili është ministri i mbrojtjes apo ministri i luftës, i cili është i involvuar direkt në ato krime lufte kundrejt popullsisë civile në Gaza. Prandaj, çdo përfundim lufte, Netanyahu praktikisht apo automatikisht e shpall të humbur. I humbur do thotë arresti i tij? I humbur, faktikisht, deri në këto momente, pas 212 ditësh luftë, Benjamin Netanyahu është i humbur. Nuk ka arritur asnjë objektiv, nuk ka shkatruar Hamasin, nuk ka liruar pengjet. Dhe ka shkatruar Gazën. Ka shkatruar Gazën dhe... Rezikon të bëjë një gjë në Rafa, apo? Absolutisht, mund të bëjë edhe mbregun përëndimor, dhe praktikisht nuk ka arritur asnjë objektiv. Zërat kundër Netanyahu në brëndësi të Izraelit, por rriten gradualisht dhe ndjehet i rrezikuar jo vetëm për fundin e ti karrierës ti politike, por edhe për fundimin pas hekurave, ashtu si që kam përfunduar diktator gjakatar, sigur se Slobodan Milošević. Zotë Laçi, mbi 34.000 të vrarë, shumica e të cilve të pafajshëm, pse jo edhe fëmi, janë ato që lën pas 212 ditë luftë, por përveç kësaj dhimbje, teksa ndërmjetësuesit arab thonë që kjo është marrëveshja më e mirë që ushtrohet në mbi tryezë, çfarë duhet të evidentojmë, çfarë kemi humbur, që nuk e kemi kuptuar se çfarë po ndodh në lindjen e mesme, ndonë se e shohim të largët në distancë. Neve të paktën bota ka humbur një rend botror, organizatat apo organizmat të cilët e mbajnë rendin botror në aty ku duhet dhe për kujdesen që bota mos shkoj drejt një zallamajie të madhe, praktikisht nuk funksionojnë. Bëhet fjalë për organizatën e Kombeve të Bashkuara që kanë ndërmarr rezolutat e një pas njëshme për ndalimin e luftës, por Izraeli nuk i është bindur këtij organizmi i cili është përgjegjës për fatet e njerëzimit. Dhe aktualisht ndodhemi pa një rend botror të institucionalizuar. Ndodhemi në një badërdit madhe e cila ka kaluar edhe nivellet e luftës dytë botërorë përsa i përket hapsirës kohore me të cilat kanë humbur jetën civilit. Ju thoni që nuk kemi një rend botëror, por Amerika ambetet ende garantuesi vetëm i paqes në botë dhe i rregullimeve që duhet të bëhen për të... Fakt është vështirë thuhet që Amerika është garantuesi i një paqe mbarbotërore. Disa kohë më parë patëm bërë ndarjen midis elitave dhe popullit amerikan,
kemi studentët atje që po mundohen të bëjnë garantuesi paqes botërore, të cilët duke filluar nga shtete si Los Angeles e duke përfunduar në lindje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kanë ndërmarrë nismë për të bojkotuar mësimin dhe për të futur edhe në grevë urie për të ndaluar luftën kundrejt civilve në Gaza. Se ka që shumë më ri ndaj një Amerike, por jo vetëm ndaj Joe Biden, ndaj gjithë elitave që kanë përkrahur deri më sot Izraelin. Dhe arritëm të ndryshojmë imazhin që kishim jo vetëm ne shqiptarët si mikpritës të ebrejve, por në shumë shtetet të botës për holokaustin? Faktikisht është shumë e vështirë të thuash pasi një popull i cili e ka përjetuar, si që përmendë, holokaustin ta ripërsërit si në një shekull, në avans shekullin 21. Do të thonë, ndodhemi në një epokë holokausti, po ndodhemi edhe në një epokë e cila nuk ka parë një rezistencë, qoftë nga historia vjetër, por qoftë në historinë e re, një popull që të rezistojë në këtë lloj niveli. Ka inspiruar të gjithë kombet në botë. Të gjithë kombet në botë janë në protestë, studentët në Perëndim janë protestë, qoftë në Europë, por qoftë në Amerikë. Domethënë, neve gjykoj se kemi qenë të mashtruar nga propaganda. Dhe cila është propaganda që na ka marrë në qafë? Propaganda që na ka marrë në qafë është e tillë që gjithmonë gjatë gjithë historisë njerëzimit, zionizmi, po flasë jo hebrejt, zionizmi e ka trajtuar çështjen palestineze si çështje të tejkaluar tashmë. Sikur dolën me tezën rreth viteve 1920, a land without people for people without land, një komb pa tokë për një tokë pa komb, dhe u instaluan në Palestinë, këtu filloi propaganda e cila neve të paktën po flasim për Perëndimin, pasi gjykoj se edhe Shqipëria i përket hemisferës perëndimore, neve jemi mashtruar nga kjo propagandë dhe ajo çfarë po na vjen nga Palestina, ato pamje makabre, sot tregojnë që populli palestinez ekziston dhe ekziston më fort se kur. Mirë po, populli palestinez më pak akoma se sa populli izraelit është i njohur për ne shqiptarët. Çfarë na bën ne të kemi këtë lidhje? Në Tiranë janë organizuar disa protesta në lidhje. Absolutisht, absolutisht. Nuk është faktikisht aq i panjohur pasi gjatë periudhës komuniste në kuadër të asaj internacionale së majt, Enver Hoxha mbështese Fatahun, se duhet të thënë që Fatahu është një lëvizje e majt. Ndërsa në kontekstin ton, Hamasi është një lëvizje djathtë, edhe pse revolucionare, edhe pse ka ndërmarr aktet e 7 tetorit me tufanin Aksa, dhe në kuadër të internacionales majt, në Shqipëri, edhe në atë kohë protestohi për Palestinës. Por sot jemi në kuotat të tjera, kemi lidhje kulturore me palestinezët, pa tjetër, sepse shumica e popullësisë Shqipërisë, duam apo s'duam, ne është kulturalisht manifeston identitet islam dhe është një lidhje. Por Palestina nuk është se absolutisht mund të kategorizohet vetëm te Islami, se brenda saj ka çështje humanitare, ka shumë çështje të tjera. Është çështje humanitare mbi të gjitha. Por ata njerëz që dalin atje, përveç se janë njerëz nga një konglomerat identitetesh, nuk bëhet fjalë se dalin vetëm muslimanët. Shesh, dalin për treguar se janë në anën e drejtë historisë, se civilet në Gaza po vriten, se xhamia Aksa supozojnë për muslimanët është e pushtuar, dhe se brezave në nënvijim duhet thënë se neve nuk do gëzojmë një liri të plot pa lirin e plot Palestinës. Pra, është më shumë një mbështetje fetare? Jo, nuk është vetëm mbështetje fetare. Ka një shprehje, nuk është vetëm mbështetje fetare, absolutisht ka edhe vendime fetare. Jemi organizuar në protesta kaq masive për Ukrainën? Ka patur protesta. Po, por nuk ka pasur në këtë lloj mbledhje. Është e njëjta gjë që ndodh atje. Nuk ka patur te Buçës, ishin ato që për arsye sepse ka një arsye. Ka një arsye sepse protestat pro-Palestinës janë të organizuar nga njerëz thjesht qytetar, ndërsa protestat pro-Ukrainës ishin të organizuar nga parti politike apo edhe nga nomenklatura. Por nëse ne jemi kaq të ndjeshëm ndaj jetëve të pafajshme të humbura në lufta të padrejta. Po, padrejta, patjetër. Se nuk ndodh e njëjta gjë për Sudanin, për Haitin, janë ka kaq shumë konflikte sot. Absolutisht ka konflikte, por nuk ka një konflikt kaq të gjatë kohor. Është një segment prej vitit 1917 që ata njerëz dhunohen e deri në vitin 2024. Të
të paktën nuk ka një popull në gjithë historinë njerëzimit që kërkon lirin për 100 vite, për 107 vite. Prandaj që epopeja palestineze frymëzon. Frymëzon. Dhe për këtë arsye ka një mori njerëzish apo ka masa që dalin dhe protestojnë qoftë të krishterë, ortodoks, katolik, musliman, të majt apo të djathtë, pa dallime ideologjike. Domethënë mblidhen dhe marshojnë dhe protestojnë për Palestinën. Do doja ta shija këtë faktikisht për të gjitha. Unë nuk bëj anashkalimin e kauzës së Palestinës apo popullit pafajshëm atje, por ne duhet të jemi të ndjeshëm ndaj çdo gjëje. Shqiptarët e kanë të vështirë në identitetin e tyre të solidarizohen, ëh? E kanë shumë vështirë. Kemi kaluar një periudhë komuniste që e vrau atë ndjenjën e solidarizimit, kaluam pastaj në një badërdi e quaj badërdi pluraliste, sepse kjo nuk është, mos futem debat tjetër, po nuk e konsideroj demokraci, e konsideroj një diktaturë shumë partijake. Nuk e konsideroj demokraci. Është e njohur edhe kjo formë në shumë shtete të botës. Absolutisht. Nuk është se stabilokraci. Se i largohet tema. Për të kthyer në jo, më pyete për çështën e Ukrainës. Patjetër. Konflikti pa shkuar te Ukraina, sepse dua të kthehem te Ukraina pak më vonë. E kisha më shumë me anën pse ne shqiptarët atë që thatë ju nuk dim të solidarizohemi me jetën në fund të fundit. Hamasi sot pas 212 ditës, sikur se thatë ju nuk është shkatruar, është përforcuar madje, ka mbledhur edhe nga vendet e tjera mbështetës të tij për të luftuar një kauzë njerëzore. Po atëherë çfarë ndodhi në këto 212 ditë? Faktikisht deri në 7 tetor çështja palestineze ishte në një proces mbyllje. Pasi Arabia Saudite dhe Izraeli kishin rënë dakord për të nënshkruar amendamentet abrahimike, pra një njohje ndërsjellë dhe qetësimin e marrëdhënieve midis saudëve dhe izraelitëve. Kur flas saudët i referohem nomenklaturës qeverisë mbretërore që në gjykimin tim nuk ka asnjë lidhje me ndjenjat popullore të arabëve dhe në këtë moment palestinezët e mpan veten ngushtë sepse realisht po tradhtoheshin nga njerëzit e tyre dhe ndërmorën tufanin Aksa apo stuin Aksa në 7 tetor. Stuja Aksa fillimisht patjetër që pati humbje jetësh civilësh, por u pa fillimisht me një sy kritik nga një pjesë e madhe e botës, por nga ana tjetër ngriti si kundërpesh edhe këtë masakrën e madhe apo gjenocidin 212 ditor që po kryen Benjamin Netanyahu duke parë edhe prizmin e tij religjioz, po bëhet fjalë për hebrejnë apo për zionistë të ekstremit të djathtë. Pra, kemi të bëjmë me një fashizm zionist, i cili nuk e drejton Izraelin në kontekstin demokratik, pasi bëhet një zhurmë e madhe, është Izraeli demokracia vetë me lindjet mesme. Në këto momente jo, sepse Benjamin Netanyahu po qeveris me anë teokracisë dhe me anë të eskatologjisë dhe në fund pretendon me anë të atyre devizave tyre eskatologjike, që në përfundim të shëmbi edhe Xhamin Al-Aqsa për të ngritur aty kultin e tyre që konsiderojnë tempullin e Solomonit. Pra imagjino se çfarë katrrure të madhe në botë do sillte që një qeveri e cila gjykon me anë të ndjenjave fetare kaq të forta si zionistët. Do të them 212 ditë aty po masakrojnë njerëz, po masakrojnë fëmijë, numri gazetarëve pson rritje ditë a ditë me vrasjet e tyre. Prandaj praktikisht e ceka edhe në fillim të diskutimit që ndodhemi pa një rend botror. Pa një rend botror. Çfarë ndodhi me Iranin, me qenë se jemi këtu? Irani vërtet e kemi shprehur që Irani nuk ka guximin përballet frontalisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përdor proxy war-in me anë të milicisë së Hizbullahut, islamike të Hizbullahut në Liban, me anë të Huthive, fisit Huthi në Jemen, dhe përpiqet godasi dhe t'ia bëjë jetën më të vështirë Izraelit. Por në prill, në 1 prill mos gaboj, u godit konsullata iraniane në Damask dhe mbetën të vrarë edhe funksionarët e lartë të gardës revolucionare të ajatollave aty në Siri nga sulmet izraelite.
për të vendosur nderin vend, sepse është interesante që Irani në këtë rast nuk u përball vërtetë e konsideruan sulm të madh me ato dronet shahide dhe me ato raketat balistike, po faktet na tregojnë se ato raketa kryesisht nuk shpërthyen, edhe pse goditën tokë. Tentoi të vendoste nderin apo prestigjin diplomatik të saj në rendin botëror në vend. Vetëm kaq. Dhe nuk pati më kundër veprim edhe nga Izraeli, me pak fjalë u shua edhe ai si konflikt dhe vëmendja tashmë është në Rafah. A ishte shembulli i Iranit, një shembull për të gjithë vendet e përafërt të Gjirit? Po faktikisht vendet e Gjirit kryesisht bota arabe duhet ndarë, bota perse që i përket Iran dhe bota arabe që është për te i Gjirit, janë konflikt vazhdueshëm me Iranin. Kemi konfliktin Arabisë Saudite në Jemen, ku Irani nëpërmjet rebelve Huthi ja doli mbanqit që të përzëri qeverin jemenase nga Jemeni dhe të vendosi një rend të ri me Huthët që ndërë vëmëndjes. Praktikisht ata ndjenë të rezikuar nga Irani dhe mbrojtjen e tyre nga Iranit ja kanë atribuar Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe nuk ka, gjykimin tim deri në këto momente, nuk ka shanse që një vend arab, sikur themi Jordania, Arabia Saudite, Bahreini, apo Emiratet e Bashkuara Arabe të ndërmarrë një sulm frontal ndaj Izraelit. Përkundrazi, ato kanë treguar besnikëri deri në pikën e fundit ndaj Izraelit. Lëm pas lindjen e mesme, afrohemi në Evropë, duket qartazi që këtu ka një tjetër lavë vulkanike që zjen, e që ka përfshirë jo vetëm shtetet evropiane, por vëmendjen e mbarë globit. Kur do mbaroj? Unë mendoj se shumë shpejt do mbaroj, mbase me ardhin e Donald Trump në pushtet, gjykoj se do japi fund të konflikti, duke paracaktuar vijën e frontit si vijë ndarëse midis Ukrainës dhe Rusisë. Pra, pjesa veriore e Ukrainës, ku tashmë ndodhen ushtarak apo trupa ushtarake të Vladimir Putin, do i përkasi apo do aneksohet nga Rusia, ashtu siç ndodhi në 2014 me Krimen, ndërsa pjesa tjetër do mbetet e Ukrainës. Por kjo nuk është ndarje morale, sepse populli Ukrainës po goditet dhe po dhunohet Ukraina e drejta e saj sovrane nga Rusia. Dhe edhe në këtë formë besoj se nuk do ketë zhvillim pozitiv për botën, për drejtsinë dhe për demokracinë. Çfarë do thotë kjo për frontin perëndimor? Çfarë do thotë kjo për aleancën e NATO-s? Dhe a mund të themi që Ukraina u përdor në këto kushte? Tashmë gjykoj se Ukraina jo vetëm u përdor, por po humb edhe sovranitetin e saj, po humb territore. Dhe NATO nuk mund ndërhyj për aq kohë sa Ukraina nuk është pjesë e NATO-s, dhe për këtë arsye ato mbeten të luftojnë vetë, ndërmarrin akte të rezistencës vetë dhe në përfundim varet se si ndahen balancat e forcës. Por do ishte krejtësisht ndryshe nëse Rusia do godiste një vend partner të NATO-s, pasi NATO do involvoi direkt në ndërluftime kundër Rusisë dhe më pas do shihnin balanca se si do percipitonin ngjarjet. A nuk është përfshirje aleancave të NATO-s dërgimi i atijshëm i armatimeve, por ashtu sikur se thotë edhe presidenti francez Macron me qëllim dërgimin e ushtarëve në terren? Atëhere, Rusia do kërcënonte me luftë bërthamore. Unë gjykoj se NATO nuk mund ndërmarrë hapa për të dërguar ushtarë dhe për të luftuar në një front me forcat ruse, për arsye sepse do ishte një kazus belli dhe do zhvillonte, do e përhapte më tej arenën ndërluftuese. Pasi Rusia praktikisht është një kontinent vetë. Është një vend që fillon pothuajse nga Ukraina dhe përfundon në kufi me Japoninë. Pra, është praktikisht e vështirë për të izoluar një vend si Rusia, për arsye të hapësirës gjeografike që zotron. Dhe nëse themi për këtë gjë, çfarë do të thotë sateliti i saj në Ballkan, Serbia? Po,
pak ditë më parë Serbia mori edhe ftesën për të bërë pjesë e aleancës BRICS. Tashmë Perëndimi e kam shprehur që po vepron me tezën quid pro quo, që do thotë tokë në shkëmbim të interesit. Pra, përpiqet të josh ndjenjat shoviniste serbe me tokat e shqiptarëve. Pra, ata që do e mbajnë kuriz këtë humbje në Ballkan, qofse dalim në përputhshmëri me asociacionin, qofse përmbushet asociacioni apo zajednica, janë përsëri shqiptarët. Kjo është fatkeqësia e madhe. Pra, Serbia nga një ran është de facto e martuara e Rusisë, nga ana tjetër flirton edhe me Perëndimin. Prandaj që është me rrezikshmëri të lartë që të firmoset edhe zajednica për faktorin dhe për ardhmërinë apo futurologjinë e faktorit shqiptar në Ballkan. Pasi do jemi praktikisht edhe një herë do kthehemi prapë në historinë vitet 1878 me Kongresin e Berlinit ku ne tokat tona apo trojet tona u tkurrën në një formë ekstreme. Zoti Laçi, kënaqësi ju kisha. Kënaqësia ishte ime, faleminderit.